Kështu po ajo ka biletën e kthimit. Për ato. Po Atë ja heqin, o jo. Nuk ja le kush biletën. Me pështymën. Si dhe pra. Me pështymën. A kupton që po them, edhe? Se keni kompani, është normal. Si po sillet. Po. Si po sillet. Pra, edhe si dhe çohen, qetë, dhe rrjetet sociale i pari. Sepse. Kurse ti ke fillu klipet e parë. Ajo, me veprimin që ka bërë, ka mërzit Selinin. Kupton? Se i thonë, mirë që je për dalë, po do dhe këto. Me audio, jo me po. Gjona, kupton? Po, normal. Dhe këta që do me këthi që ka umë, që të afrohet, që të rriqë, të dhe qetësoj. Po, nuk të fol para. Halli këtu është, ha? Që të fol para, kjo me Selin me një të qesh gjasme. Gjasme kjo të qesh, se Selin jo si ishte të qesh, ishte që të fatë. Është bo vrea unë? Kjo. Kjo më ja. Kjo në fund ditës, ka maru punë, ik. Kjo është tamam producent kështu. Unë jam të gjujt me largo, mjeri, po ti të më kuptu. Hmm? Qa po gjujt? Hmm. Jo, jo, e kuptove ti pse po ta bëj këtë pyetje. Prej atij i kanë dalë shumë video, shumë këngë. E kuptoj shumë mirë, po. Nuk besoj se e falin. Nuk ma merr mendja. Ja. Nuk është gjest për të falë. Është, është gjest për Por që edhe kjo mos mos marrë një vendimi, është me pa, me testu, se deri ku shkon situata, e kupton?